Banorët e kompleksit Jedas në lagjen 17 të qytetit të Durrësit kanë dalë sot në protest, pasi nuk shohin dritë jeshile në lidhje me përfundimin e punimeve të pallatit të tyre të dëmtuar nga tërmeti 26 në dorë 2019. Procesi i punimeve, sipas banorëve, përveç se po ecën me ritme shumë të ngadalta, nuk po bëhet siç duhet, pasi shumë punime të nevojshme po anashkalohen sipas tyre. Në lidhje me shqetësimet e tyre, banorët kanë hartuar një peticion që ja adresojnë kryeministrit Rama bashkisë, me anë të së cilit kërkojnë të drejtat e tyre. Afati i punimeve, sipas dokumentacionit duhet të kishë përfunduar në 20 dhjetor 2021-shit. Sot jemi janar të 2022-shit dhe nuk kemi ende asnjë informacion se kur mund të përfundojnë këto punime. Duke i referuar projekti fillestar të hartuar nga projektuesit, bërthama e shkallëve dhe të ashensore do të shkonin deri në katin e 12. Nga burime jo zyrtare kemi informacion që do bëhen ndryshime thelbësore në këtë projekt. Nga ana jonë është bërë një shkresë në shtator të 2021-shit për të parë dëmet që kanë dalë rrugës dhe jo për të shkurtuar ato punime që duhen bërë. Si pas kalendarit të punimeve, ka të përcaktuar se në çfarë faze duhet jemi. Në këtë moment nuk janë hequr ende ashensorët që të bëhet bërthama e pallatit. Jemi shumë të pak naqur me punimet që po bëhen, se një pallat që ka filluar në shtator, po vete në katin e dytë. Ky ka filluar ka një vit e ca, dhe akoma ne jemi kështu, në hava. Banorët që umblodhën sot për para palatit shprehen se bonusin e qeras e marrin gjithmonë me vonesë dhe tashmë vazhdojnë të jenë pritje të ti që prej 3 muajsh. U bën muaj 3 që ne nuk kemi marrë bonusin e qeras, edhe disa muaj që kanë ngelur nga viti i kaluar, nuk e di pse duhet jenë këto vonesa ndërkohë që lekët janë. Përsa i përket bonusit qeras nuk na del rregullisht. Po kemi vitin që shkoj 3 muaj pa paguar, unë jam pensionist, e im shoq pensionist, 300.000 marim të dy në muaj, të paguajmë drita, të paguajmë muaj, me fëmi në shkoll, student, me qëfar të i përbalojmë. Po na vinë që ragjin, po na thonë dil një arë se si unë bajmë do të më. Kemi 3 muaj pa morë bënusë në qërasë, po në kërkojnë lekëm, në shkemi lekët me donë, edhe shoj halëgji e në. Ka kaluar më shumë se 2 vite nga tërmeti i 26 nëntorit 2019 dhe pasojat e tij ndihen ende në qytetin e Durrësit.